Më çon ai etusi atje me shelma, me grushte, me të tëra, si kalamaj vogël mbështitur në një cep atje. Koka e çarrë me fashën nga koka. Ta shikoj mjekimet nuk vinte doktori. Merja vesh çaber. Kam bër 21 ditë grevuri. Quhem Luan Berberi. Unë vueta 7 vjetë në kohën e ati. Dhe abitem si ka mundësi. Që sot nuk e këthejmë kokën, njëri nuk do të ditë fare se jam apo s'jam unë si person. Dhe po të flasim nga ana e burgu tim, janë shumë vuajtje, pavarësi se unë jam në këtë gjendje që jam sot. Jam mirë, shukur Zotit, Zotit më faltë. Që pa e përmendë, por që jam shumë mirë. Në vitin 1984, marim rrugën nga Berati, ipim autobuzit, se autobuzi kalon dhe këtu. Kalonin këte nga Ure Goricës edhe kalonin në... Përmet. Përmet. Kalonin për një gjiro kasë. E, kalojmë aty, ndalojmë afër urës kardishit, në virua, dhe pim në një kafe. Aty kishim një shok, që ishte ushtarë. Unë isha djarë studenti, do dhe kishim baru shkollën, edhe isha civil. Të dy dhe vani që ishte në... rrash skraparit, ushtar, e lam mua betin që nga Berati, unë njësëm. Ati e pim në virua, pim në një këtë berë të vogël, në një kafe, e dojke me morëm që këtune, po ndetëm, 2-3 ditë, por ka qenë dimri acarë. Ka qenë, mos gabofsha, 31 mars, 3 ditë ndetëm jashtë në brymë, brymë a kaqë, po temë 20 cm. Në të totë, brejtë, djallë, shi, pasaj filloj, ditën e fundit filloj shiu, e o nisëm në rrugë, po ishte 120 km. Unë, Pelivani që u vra dhe nan kuka që ka dekur, ramet pasë. Të tre, në kemë, duke ecur në kemë, arim një gjiro kastër, nuk në ndaloj njëri. Ndaluan një dy polica këshu, si duke t'ishin të lajmëruar se këte se mërvesh. Në ndaluan, s'na thanë gjë, ata me roba ushtarake, po ti civili më thanë mua, unë jam quni tezës, x-it, nanit, nan kukës. E mirë i këmi i këmi. Ajo ishte me qëllim njërë. Pa tjetër ishte me qëllim, sepse policat që aty letër një fim, drejt, djallë, qa letra e shkinim, po kishim një, ata kishim një dy letra, le e kalimi. Ramet pas dhani që u vra, kishe një le e kalimi. Nani ishte... ushtari i Urkardishit, quete... që shikon të avion, kur kalonin kufirin. Dhe këshu, esën në kemë, në alamve ata, fjiduam në fushat e Jorgucatit, në erdhë një dy makinet civile, po ushtrim në atene, ishe tip... që kishin bjela da... grur. Ishte... e, asëlla, grurë, kishtë e vajtër, tamam. Aty kuptoj tamam që ata përna ndihnin.
Makina civile ishte. Në Jorgu Cat ka qenë posoblok, ka pasur posoblok në kohën e Enverit. Ka pasur posoblok aty. Nuk lejonin, quaj viku fitare. Që aty? Ata e kaluam. Deshën kalonim lumin, unë rrash në lumë me gjithë rroba, ishte ftohtë, normale që kur them bryma ishte gati 20 cm, si dëbor. E kaluam atë, kaluam në glinë, se si mbaj mend ato fshatrat e tjera. Arritëm deri në Peshkpi, fshati i fundit që kishte kufirin që ndaj me grekun. Në Peshkpi asëm me patrullat, por nuk na diktuan, apën klonin, mënyrën jonë, e hapëm, po si duket ka rënë sinjali ande, a ishin pregatitur ata sa, ne dëmë një manovër aty, po nuk e ditë, unë si isha tekniku, unë isha 20 vjetë që atere, a gjami, që shetonë. Se a gjami, edhe sot që shikosh 20 vjetë, dhe ishte një gjë e tmerrshme. Na lanë të kalonin. Na kanë nënë me qëllim ata, kishte mundësi. Pse na dolën në prit? E na dolën në prit majtë Kodrës. Një kapter i vogël, se mbaj mend emrin atij, se është në dëshminë. Ishte me qenin e kufirit. Qeni kaloi aty afër nesh, po si duket ishin të llogaritura gjërat që duhet të vinim atje ku ishin ushtarë, edhe ashtu ndolli. Sa u afruam një 15 metrë largë, pa rullën, kundra pa rullën, por pasaj flisnin greqisht. Jëshin, greqisht. Me njëri tjetërin, se të dy ushtarët ishin me uniformën e ushtarëve. Dhe nuk daloshin dot. Aty ka filluar një kasapan, me bomba, me drejtë, me djallë, bomba, nuk e di që a ishin se unë si merja vesh se s'kisha bërë atë së shtri. Ata parunë këndër praurë dhe filloj kasapan aty. Bullov, u afrova afër ati që ka të dekur shoku tim, mëshatarit tim, në anë kukës. Dhe që po bëhet shumë, thashun, se ta po flasin greqisht dorëzojemi, thashun. Se kemi arritur, se unë ashtu e bijat, kaloj e 6 metra, ke arritur në kufirin grek. Mosha ime adolescente në atë kohë, më lejonte që të thosha gjithmonë që shqyqyr që i ka, që në atë kohë. Se isha dhe qik djali edhe në atë kohë. Shqyqyr që i ka, aty nuk kam parë me asgjë, vetëm më kanë quar tre oficera me kapele, me grada, oficera ishin ata pa tjetër. Po mua më kanë qulluar në kokë nga ata popuj civil i fshatit aty që në kapë. Në kohën që më ka qulluar e kam sharru. A i më sharru në shava, bumë me qytë në kokë, do në të më vriste, po se do puthja pelivanin, puthet thënë ata ofisiri. Sa u laun me qytë nga kokëa. O e kam gjysmën e kokës të qa, nga ta, qytet e tyre. Lera ty, por që më kanë lidhën me tela me gjemba, nuk kam parë vendin ku kam vajtur. Edhe vendin ku kam vajtur unë, në një pik, gati nga kalaja dheri këtu poshtë, si temon 100 metra më poshtë, ishte pika, ku kishin ata ushtarët, 20 ushtarët, i detyronin oficerat ushtarët, me plemajnë në rrëth parë, reshtë, 20 ushtarë apo 22, nuk e mbaj mend sa ishin. Një shoku imi ishte një lom tjetër, unë isha një lom tjetër, me plema. Pasaj, bas plema me dru këshu të gjata, më stem një metrë, po e zjas ka që gjusë metrë, po një metrë, e bum nga korizi. Të 20 ushtarë. Pa, ndoshta ka pasur dhe beratas, që janë beratas vetë. Ata mund të adim më mirë.
na kanë quar në Gjirokastër. Atje, ai shefi krimeve që a ishte në Gjirokastër, sa karige ishin këtu, me shqelma, me grushe, unë isha I lidhën me tela me gjemba, ju në telat me gjemba që sot e kësaj ditë dhe I kam shenja këtu, po me gjitha të qatë duhet të regojim të njëzë, u ben 35 vjetë. Pelivani, unë nuk e di, ishte 20 meter largë me e. Unë di që ata kanë thënë parullën, kontra parullën dhe kanë goditur direkt. Ka që di unë? Nga ana tyre, po Pelivani ishte 20 meter largë. Nuk e di. Unë e pash vetëm atje kur më thanë puthe. Po, po, shqiptar, ushtar, shqiptar ishin. Po aty e vërtetova unë, se unë I thosha shokun tim që hadhe me... Ora hadhe dorëzojemi, se kemi jardhë të greku. Kur si janë grekë, më thamë, janë shqiptar. Ajo bë për rameset, po të ishte aji. Aty të merë, mua më ishte në pikur koka njërë. Gjoja me, tani, grushte, se ishe dhe djaliri. Ishe I shëndeshëm, drejtë më abetit. Më qërë në jetësi, aty e me shqelma, me grushte, me të tëra, si kalamaj vogël, më bështidhe në një cep aty e koka e qarë me fashër nga koka. Ta shikoje, mjekimet nuk vinte doktori, smirja dhesh qaber. Kam ber 21 ditë grevurie, po deshët, pjës një aty e në Gjirokastër, 21 ditë grevurie. Më kanë futur sonda nga undët dhe më jithnin qaj. A, zdi qa më jithnin në ata, qa më benin. Kalova në fast psikike, se di, nuk e di qa kam berë atje. E, të sija zgjati gati 9 muaj për mua, por 4 muaj gjusë më bera në Gjirokastër. Një të si e jashtë zakonshme. Atje. A isha me losja me mintë, gjysmë e bukës ja jepja mindëve, ndoshta nuk besohet. Ajo ishte I vërteta, me mintë, me mizat. Një birutës që Gjirokastrit dhe din mirë, birutës ajmë mërë dy birutës e vdekes qëjë. Unë sot jam gjallë, shqyqyrë sot. Birutës e vdekes, aty ju dijej se kishin vdekur. Kanë vdekur, po të pjusësh aty, kanë vdekur 5-6 veta. Kur shka bere të usin atje, në atë birus, që unë, sa zjasja kemën, ja ka qishte. E ku do shëtisje të? Vetëm shtroj dyshekun, në drasa. I shvillua gjyqi ushtarak, unë dënova 25 vjetë burë. Dhe shoku imu dënova me pushkatimi, ja falen, pune, bashu, e beshin kërkesa në atë kohë. Kaqë ka qenë më abeti. Në qatë bari, ti e ra dëbora 85-ës, më zgabofsha në janar, që ra 2 metra e gjysë, më mbytë komplet kampi. Ati e torturat më të jashtë zakonshme. Ati e kishte televizje që I kokën në resht, kur rinë, si rinë në shtarët, në resht, po televizje që I kokën të bine një policë, 2 metra të ishe një policë, 1.30 I gjatë, që një plem të I bia unë në moshën që kisha unë, ta I thia në ima tamë, po me gjithësat e, ata të binin, se po të kundështoj e policin, e kishe 7 ditë në birutës, po birutësat ishin akull, duhet të ngrije 2 tabako, se po të fije gjumë ngrije, ishe I dekut, ose në infermjeri. Ati e polici, komandani policis, do të është e Montaja quetë, ose mas mundit erdi Ludovic Cali, më të të mërshëm njeri nga tjetri, të dy. Njeri ka marrë statusin politik në Gjermani, Montaja. Dhe po të vitë balafaqohet, jam I pari që dalë, të takoj. Personalisht a I nuk ka marrë pjesë, por qënde ushtarë, qënde policat, gardianë, që I toshin atyre, në atë kohë. Ishin gardianë, rrojët e kampit. Edhe ishin nga dishmëri ata, vetëm dajak ishte atje, ku isha unë, gjatë besh. Edhe të vesh sot e këse ditë në qatë barit, kush ka vajtur nga ju gazetarët, të vesh sot, atje është dhe u I kuqa këma, vetëm nga gjatë, I të burgosur. Punova, unë punova gati një ditë minjerë, por për
atër të syve, mora një raport, ma o që më thamë, do punosh këtu atje, e nuk punoj, e nuk punova. Jo, në kohën e, kjo është më e rëndësishmja, në kohën që isha në Gjirokastër, nuk lejonin asë rrobat e familjarve të mi t'i binin, e t'i qasin, asë ushqim, asë drejt, asë djallë. Nuk lejonin, absolutisht. Në qabarit po, më kanarë, sepse ishte kamp. Po të ju në birus nuk të qasin, absolutisht. Unë kam vajtu në kohën që kanë qenë ushqimet, 2 kile ushqim në muaj. Qa do dojë, sheqer, o riz, apo vez. Qa ishte pesha me let, po normal e që kanë provuar. Regula cigari, guzhinën që gatuaj me qymyrë, jo kokë, guri, po nga ta qymyrë të që beshin si vez, nuk e di e keni arritur, apo jo, qa qymyri që e jeli, se bajna. Jo, jo, qymyr kokë i benin, i pregatisnin, si vez. Edhe i fusin atyren edhe, a i tymi gjysmë e lomës ishte me tym, gjysma pa tym, regulloria e ledzonde. Duani të mos pijet, dhe më kanë rafur, më kanë fundur në birruc mua, për këte. Pse pi duanti, po i thashon ati komanda, e shefit policisë, me 12 policat, se nuk vinin vetëm, ata vinin 12 kërin për kontrole. Pse pi duani, ta, e shikon regulore, ta? Po i thashon, po, ne u leshim se vinde tymi, qeshin i policat, se e dinin shumë mirë, që qa po bëmë, kafen duhet a pini, kafen duhet të pini brenda, cigarin në dëborë, jashtë dëborë, jashtë. Kishin ca shkallë me qërinim në përshkallë, shu, edhe ishte gjiru a poshtë. Një shesh, gati 50 metra, si këtu atë jema tanë, që benim gjiru, shu. I gjerë, 30 metra, shu. Që benim 500 veta gjiru, jo 500 veta, më pak, se gjusë më të ishin në përpunër, brenda. Këshu ka qenë puna jonë. Unë jam liruar në vitin 1991. Në 29 prillë më duket, jo, mars më duket, mars. Se se mbajnë, në mirë se ka, në galuar 35 vjetë. Por në këto ditë, a mars, a prillë, po mars jam liruar, 29 mars. Edhe, erda në Berat. Ashtë do bëjë, edhe në ndeta 7 ditë tu, i ka në Greqi, punova një vit e thalë në Greqi, erda në Shqipëri. Filova 7 vjetë tu në spital, më oqen për më partije. Ka që është historie ime. Për më partije më kanë eqen nga punat. Muzika.